ka qenë shpesh objekti kronikave televizive në ekranin ton, për shkak të zërit të ngritur nga tregtarët, të cilët prej muajsh janë në pritje të përfundimit të punimeve. Bëhet fjalë për ndërtimin e tregut të ri të fruta perimeve në qytetin e Durrësit. Pamjet e marra gjatë kësaj fundjave tregojnë se tashmë tregu po merr formë dhe punimet po shkojnë drejt fundit. Struktura e objektit tashmë ka marrë pamje dhe duket se punimet po mbyllen dita ditës. Në objekt shihen dhe dritaret që do të vendosen së shpejti. Ndërtimi i tregut të fruta perimeve po pritet me mjaft padurim nga ana e tregtarëve. Këta të fundit po kalojnë muajt më të vështirë të vitit duke punuar në kushte as pak favorite. Mes dimrit të ashpër me rreshje të pandërprerë shiu, ata kanë punuar jashtë. Tashmë të gjithë janë me sy nga tregu i ri, i cili duket se më në fund po merr formë. Përfundimi i punimeve me rifillimin e punës në të do të tregojë cilësinë e tyre dhe ata që do të thonë fjalën e fundit do të jenë vetë tregtarët.